Autokritik, unë e di që kam gabuar. U përfol se ka qenë pjesë e Sorosit, Endri Shabani del me reagimin e papritur, turp të më vi. Kreu i nismës thurje, Endri Shabani ka reaguar në rrjetet sociale pas lajmeve që kanë qarkulluar ditë të fundit, sa i bashkë me avokatin Adriatik Lapaj janë pjesë e fondacionit Soros. Për mes, një postim ironika i kërkon falje që është përzgjedhur nga ky fondacion që ndimon njerëzit që nuk kanë mundësi ekonomike që të kenë një avokat falas që ndërton shkolla dhe rrug në vendin tonë. Ja dhe postimi plot, autokritik, vërtet, e kam thënë prej kohësh që në të shkuarën time kam punuar si studiues dhe menaxher programi për Fondacionin Soros në Shqipëri, por deri më sot nuk isha kërkuar ndjesë publike për këtë faj. Tani e kuptoj që të punosh në Shqipëri është një faj rënd. Prandaj sot, dua t'i kërkoj ndjesë të gjithë militantve që janë kapur pas një parti apo kryetari për të bërë drejtor apo ministra, apo gjithë atyre të cilve, partia u ka gjetur një vend pune në administrat, në bashki, në shkollë, universitet apo spital. Më falni që nuk zgjodha të bëhem edhe unë një militant partije si gjithë njerëzit me mend në këtë vend. U kërkoj falje doganierve dhe inspektorve që nuk zgjodha të pasurohem në mënyrë të lehtë duke ngritur traun apo duke mbyllur sytë. Në veçanti, u kërkoj falje atyre që aplikuan për këtë punë, apo punë të ngjashme, por nuk u pranuan. Jam i sigurt se ata nuk do të kishin pranuar kur të bënin një punë të tillë. Unë e di që kam gabuar. E di se mund të kisha zgjedhur të punoja për ndonjë oligark dhe të menaxhoja aparat që ata i vjedhin shqiptarve përmes koncensioneve, apo të isha marrë me biznes dhe të kapja ndonjë tender publik. Unë duhet kisha zgjedhur të abuzoja me fondet publike dhe taksat e shqiptarve, në vend që të pranoja të paguesha nga një organizatë ndërkombëtare. Duhet isha bërë shef i vogël dhe të vija gjoba për hesap të shefit të madh, që pastaj t'ia dërgoj aparat në shtëpi me arka. Apo të kisha zgjedhur të punoja për ndonjë pronar medias dhe t'ju vija gjoba bizneseve, nëse do donin që të mbyllja gojën. Unë mund të kisha zgjedhur të merresha me drogë, me trafik vajzash apo afganësh, apo të isha bërë vrasës me pagesë, sekser prostitutash apo informator bandash. Jo vetëm që do isha bërë i pasur, por do të kisha fituar edhe nderimin e shoqërisë. Për të mos thënë që do t'isha bërë sot deputet. Sigurisht që mund kisha zgjedhur të martohesha me vajzën e ndonjërit prej banorëve të Rolling Hills apo të fshija aparat e ndonjë ministri dhe ish-kryeministri, dhe të mos kisha nevojë fare të punoja. Në fakt, mund edhe të kisha zgjedhur të mos punoja fare, duke sajuar ndonjë pension special, ndonjë kemp, ndonjë subvencion qiraje apo kredi të butë, ose të kisha ikur një herë përgjithmonë nga ky vend, siç ka bërë 1/3 e popullsisë. Por jo, unë zgjodha rrugën e gabuar, ndryshe nga ata më sipër, të cilët sot janë zhgënjur nga zgjedhja ime. Unë hodha poshtë gjithë ato alternativa që të ofron ky vend, dhe zgjodha të punoja për një organizatë ndërkombëtare e cila ofron ndihmë ligjore falas për ata që nuk kanë para për të paguar një avokat. Zgjodha të punoja në një organizatë që ka ndërtuar shkolla e kopshte për fëmijët dhe që ka ngritur shtëpi për gratë e dhunuara, turp të më vi. Prandaj, me dorë në zemër i penduar për ballë shokëve dhe shoqeve militant të cilët të mbajnë lart namuzin e shoqërisë përmes vigjilencës së tyre ndaj armikut, unë sot kërkoj ndjesë përmes kësaj autokritike.